Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama ka thënë se SBA-ja duhet të bëjë diçka për të vështirësuar kriminalëve sigurimin e armëve. Obama i ka bërë këto komente një ditë pas të shtënave në një spital në Colorado, të cilat kanë lënë të vdekur 3 persona dhe plagosur 9 të tjerë. Duhet të bëjmë diçka në lidhje me qasjen e lehtë në armët e luftës. Tani është koha, ka thënë Obama. Sulmues i dyshuar në klinikën e planifikimit familjar në Colorado po mbahet në paraburgim. Ai ka shkëmbyer zjarr me policin për disa orë derisa është dorëzuar. Motivi mbetet ende i paqartë, ndërsa klinika në fjalë ka shkaktuar protesta kundër abortit gjatë javëve të kaluara. Një burim i zbatimit të ligjit e ka identifikuar sulmuesin e dyshuar si Robert Lewis Deer nga Karolina e Veriut. Ligjvënësi demokrat në Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar disa herë forcimin e ligjeve për armë, duke bërë të detyrueshëm kontrollin e biografisë atyre që duan të blejnë armë dhe ndalimin e shitjes së armëve nëse kontrolli nuk është i plot. Republikanët janë kryesisht kundër.